Ngela unë u bëra daja nuses unë. Dhe daja nuses tani do të ftoj në skenë, në fakt, pa dëshirë, pa entuziazëm, pa dashuri, pa duartrokitje, Betim Spërdhima! A mos E morëm vesh, e morëm vesh, po, e morëm vesh. Si e... Si ke këto flokë kështu, mo? Si ke këto flokë? Kë flokë? Si ke për flokët kështu, mo? Nuk të sjell asnjë imazh të ndonjërës? Si kush, mo? Çang, çang. A nja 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 nja. Britney Spears. Paske, paske veshur. Paska blerë bluze moderne. Me pika, me pika. Jo, re, ma ka ngrënë mola mua. Po çuda. O po, sa mirë që ti nuk paske asnjë hall që ke i gëzuar sot, sepse... I lumtur jam. Jo, re, prit njerëzi. Ka futur shoqin në burg. Shoqin në burg, ma? Erë. Pse? Vithe. Ça vithe? Ça vithe, mo? Si të tërë energjinë elektrike në fshat. Vetëm ai vithe? Kush e? Vetëm shoqi vithe? Jo, re, vjedhin tërë si fshat, ne jemi në seri. Po pse vetëm atë kapën? Atë e kapën, se ishte me tre linja. Ne të tjerët ishim me dy. Po s'le tre linja ai më. Po me tre ai se ishte mendjemadh ai, donte t'i bente dritë edhe lopës. Po atë mendje. Po ti si shpëtove ti? Unë i thash, budalla, i që të thash re, i që sa t'jetë vonë, tani rafet pas shyqit, iku. Ja kanë hedhur çelësat det, merret vesh. Ti shpëtove, ti hoqe. Shpëtova. Unë dëgjova shtetin që tha do të mbaj një linjë, unë kisha dy. Një që paguaja, edhe një që se paguaja. Atë që paguaja hoqa, mbaj tek se paguaja. Shumë ka thënë shteti. E paske gjetur si. Shumë mirë. Sa mirë. T'i lëm këto punët me hajdutlliqe, por le të kthehemi tek ajo për cilën ti ke ardhur sot. Lëre, mos përshëndet njeri këtu. Jo, se janë ata njerëz të fshatit tim, ç'a bëni? I kam marrë me vete këtu. Shumë mirë. I kam marrë me vete. Përshëndesim. Tani na thuaj, kush do të jetë performanca jote sot? Unë kam performanca shumë të mëdha, po dua për këtë publik që i dua shumë edhe më dua shumë. Së shpejti kam një bashkëpunim të veçantë me Elvana Gjatën. Më fal, më fal, se nuk e zgjova mirë si ishte kjo? Me Elvana Gjatën. O, pika, pika. Të bëj, të bashkëpunoj Elvana Gjata me ty? E besoni ju këtë? E besoni ju këtë? Po nuk ka mundësi, po nuk... Ore, no, as mos e çon nëpër mend këtë, mo, as mos e çon nëpër mend këtë. Po herë ti më lërë të ndërroj vetëm një herë në jetë. Po as në ëndërr nuk e bën Elvana Gjata këngën me ty. Po, asaj s'i dihet. Unë në ëndërr kam parë lloj lloj gjërash. Po, të këndosh ti me Elvanën. Jo, ore, s'e dua për të kënduar unë. Po çfarë do? Për pi një kafe për qejf. Lëri këto budallallëqe tani. Na thuaj, çfarë do performosh sot? Sot kam një... Se nuk bashkëpunon njeri me ty, asnjë këngëtar nuk bashkëpunon. E ke shumë gabim, pikërisht për këtë jam. Sot kam një duel të veçantë. Çka ke mo? Duel. Duet. Jo, se i ngatrove, është duel. Duet, pra duet. Por është duel, tash e ke para ti te ajo Voice of Albania? Ke Voice-i? E. Po është kështu, është ringu dhe... Po qa është, a? Mirë, mirë, dakord, dakord. Kë do ftosh në duel sot? Po si s'të la njëherë, njëherë, me ty s'kam gjë. Me këte e kam. Me këte e ke ti, po nuk ka gjë ajo me ty. Më thuaj, me kë do këndosh sot? Sot do këndoj me këngëtare të famshme. Me kë? Anjeza Shahini. Ja ma ja. Kokë plakut. Po ja ma ja. S'u gënjej kësaj radhe. Po jo, më lëri këto ëndër, që Anjeza sa... Ore, Anjeza është këngëtare e madhe, nuk këndon me ty Anjeza. Unë po të them e kam aty përjashta, ti më thua mua s'është Anjeza. Si ke përjashta, ma? Ere, aty e kam lënë. Edhe madje thërras shumë atje. Hajde tu ti me. Hajde! Mirëmbrëma Anjeza, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit. Kjo është Anjeza Shahini, e? Të pëlqen? Po. Shumë e mirë është. E mora, më tha ti përjashta mua, unë do të bashkëpunoj me ty. Ha, po ti thoja ti se po, duhet të Po, është vërtet. Të bëjmë një duet bashkë. Kjo është Anjeza Shahini, e? Kjo është Anjeza Shahini, pse s'të ti? Po jo, po të qenë. Shumë e mirë është, në rregull është kjo. Për këtë do, shumë mirë. Kjo është Anjeza Shahini? Është Anjeza Shahini. Ti çfarë është? Kush është? Çka ke? Çka ke që s'është Anjeza Shahini? Po s'kam gjë, po. Ti beson që E besoj, ajo është. Ore je terzi nuk është e njëjta Shahini kjo? A njëjta Shahini është, do këndosh njëherë ta ta bindësh atë? Po, Këndo njëherë. A të këndosh, ë? Day after day, I gather emotion, simply my way. Love is a blur, slave my love, of my emotion. You're in my heart, you're in my heart. You make me feel a little crazy. You make me see your tears are true. You make my days and not so hazy. You make me feel the image of you. Dua të bëhem paksa e krisur. Dua të bëhem imazhi yt. Dua të bëhem paksa e krisur. Dua të bëhem imazhi yt. You make me feel. Wow! Wow, çfarë dueti? Faleminderit shumë, kjo është kënga ime e fundit që Po ça kënga jote e fundit e? që ka bërë kjo shoqja ime. Or Betim Spërdhima. He. Po pse e njëjta Shahini është kjo? Pëlqeu. Ra njerëzsh. Ore, kjo është Odisela jonë e dashur, është aktorja që imiton këngëtarët në Portokalli, mor, dhe e imitoi shumë mirë Anjeza Shahinin. Sa Anjeza thua, mo? Ha? Ha, mo, ha? Si e thua që të paska dalë mola dhe imiton Anjeza Shahini rrugëve të Tiranës? Po, mo, po. Pa e me ca celulapi këtë që me Sa të mbaj mend, sa të mbaj mend, ik më tani, largohu nga skena. E meriton duartrokitjen Odisela. Faleminderit. Tani ne të dy do bëjmë prezantimin e radhës dhe do të vinë në skenën tonë kryetari i komunës.